Må se på plats. Ja, ja, ja. Hap kamerën sa po të zgjohesha, do me thënë kam një 30 minuta që jam zgjuar, u bëra gati, bëra pak make-up që të dukesha pak më mirë në video. Edhe tani sa po kam hyrë në guzhinë, edhe jam ulur këtu te tavolina që lam dje kur bëm biskotat për juve. Sa po të mbaroj mëngjesin, dua të sistemoj pak shtëpinë se është sikur ka rënë bomba. Duke qenë se po vin Krishtlindjet, duam të shkojmë në Muskat edhe të bëhemi gati. Kemi nevojë për disa ushqime që këtu na mungojnë, siç është panetonia, që është bërë histori këtu në kanalin tim, edhe shumë gjëra të tjera që nuk paravin shpesh këtu në Sahar, kështu që do të shkojmë atje për t'i blerë. Gjithashtu, kemi edhe gjëra shumë bukura siç janë dhuratat. Kemi menduar këtë vit një mënyrë se si do ta organizojmë Krishtlindjen, edhe se si do ta bëjmë pak më interesante edhe për videot e vlogmasit. Gjithsesi nuk do zbuloj shumë sepse do të shikoni çdo ditë e më shumë detajet që kemi menduar, edhe për ta mbajtur fjalën që ky vlogmas pavarësisht se jemi në Arabi do të ishte vërtet ndryshe. Do ngrihem avash-avash siç thash, do mbaroj punë me shtëpinë, me punët, më duhet të shkoj pak edhe te makina, domethënë janë ja dy gjëra të vogla për të mbyllur, edhe pastaj direkt do t'ju marr që të bëj rrobat gati edhe të nisemi sapo çunat të vinë në pushimin e drekës, sot do ta mbyllim shpejt punën edhe të nisemi direkt për në Muskat. Tani do ulem këtu. Erdi edhe Mauricio, po bën një dush ndërkohë, po bëhet gati shpejt e shpejt. Ndërsa unë do bëj valigjen gati, edhe pse për një ditë prap duhet marrin valigje. Po fus në valigje gjën më praktike që kam bler ndonjëherë në jetën time, që është ky kostum këtu, ma keni parë shumë herë, e kam njësoj me Evën, edhe është aq praktike sa pasi bleva për vete dhe pasi bleu edhe Eva me mua, do mi thënë në të njëjtën ditë të dyja, unë vajta një ditë tjetër edhe e bleva edhe për mamin. Do mi thënë nuk e kam dërguar akoma, po kur të iki vetë në Shqipëri do t'ja jap edhe asaj, sepse e di që është super i rrachme dhe do t'i përqej. Do mi thënë një kostum për nesër, mendoj, se sot do vesh diçka rrugës, nesër është dita ku do t'rim pak në qytet edhe do t'kthehemi, kështu që nesër do t'vesh kostumin. Do t'fus gjithashtu pijamat për sonte. Pra dy kostume, mendoj se mjafton, edhe veshje që do të vesh sot për rrugës. Tani të kaloj të gjërat e Mauricios? Po, edhe Mauricios do t'i fus një palë pijama për sot në dark, dhe do t'i them gjithashtu të gjej edhe ndo një gjë për nesër gjatë ditës, përveç e robat e ditës së sotme e rrugës. Edhe pasaj do fillë do fus produktet e fytyrës edhe tharsen. Me qësë është vetëm një ditë, kam futur shumë pak produkte make-upi të kjo çanta e vogël, që të mos më bëhet pjesa tjetër e robave në valiqe që t'i lëtë hapura, edhe tharsen. Atëherë, vendosa të bëj një ndryshim, për nesër do marrë një fustan, edhe sot do vesh kostumin me qënëse jemi në makinë edhe është më e rehatshëm, por nesër po marr fustanin se meqense nesër kemi menduar të bëjmë pazare, të jem më kollaj për të ndruar për veshjet. Je dakord ti të bëj shopping unë? Po, jam shumë dakord. E morëm edhe aprovimin. Kështu që kostumin do ta vesh tani për rrugën. Të duhet ndonjë gjë tjetër Maurizio? Jo. Na, mafi. Okej, futa edhe një bluzë Maurizio, kështu që jemi gati për ndër valixhen. Vetëm sendet e tua personale të fytyrës. Okej. Okay, fusim dhe ato, edhe më bërëma. Fusim edhe këtë të Mauricios, edhe valigja është super gati. Gati, edhe unë ndrova, përse që, hajde. Tani unë jam si mamat kur u thtojnë që ka marrë një qese këtu, edhe do fus pjesën e mbetur të panetones, do fus të qesja maska, kam edhe ca patatina nga ato të mira, që të shtym rrugën, me qëse është 2 ore gjysa. A mu ka shtypi dikush zero, groundin? Nuk u shtyp. Zbresim në makinë edhe jemi gati të nisemi për udhtim, më në fund një udhtim në vlog. Më në fund se s'kishim bërë fare, udhtim në vlog.
Tani, gjëja parë që bëjmë ne kur vim në Muscat është shopping. Mos le të zbresi. Se gatruam edhe rrugën. Kemi ardhur sërish në një qendër tregtare. Edhe ju a thash, duam gjëra për Krishtlindje, duam gjëra të bukura, edhe uroj shumë që këtu të ketë, po nuk e di, jo vetëm uroj, por besoj që këtu ka super gjëra për Krishtlindje. Shpresoj. Nuk e di se sa do të lejohet kamera, po sa do të na lejohet kamera, unë të ta hap kamerën. Shikoni gjëja parë për Krishtlindje, kanë bërë një këngë për Krishtlindje. Hajde tani se kemi punë. Shikojeni provën që neve atje ku jetojmë na kanë persekutuar. Shikoni sa zbukurime për Krishtlindje. Hajde, hajde, hajde. Panetone. Shikoni sa shumë ka edhe të masive të ndryshme. Ka këto panetone, ka që të bukura këtu, grandoqe. Ka çokolata me papagjyshi në zotë, Eva. Gjithsesi, me këtë gjë, le ta rifim busqeshen të tregojmë që edhe pse jemi në Arabin, ka gjetëm. Po të kërkosh gjen gjëra të bukura. Po të duash të bësh vlog mas të bukur, ka pa fund mundësi për të bërë vlog mas të bukur. Shikoni çfarë gjeti Eva këtu, advent kalendar. Po është me çokoladë, ne sigurisht. S'ka problem, ne do ta marrim sa për shenjë. Merra të Merry Christmas me vajzën bjonde atje, Eva. Të marrë të Barbie-n, po? Po. Barbie, bravo. E mora karocën sepse e ndjej që do të marrë shumë gjëra, të paktën sot, se do marrë edhe nesër. Atëherë, do marrim këtu poshtë advent kalendarin. Po çfarë ka si përfundim brenda, Eva? Nuk e di çfarë ka. Po do t'i hapim, a vash. Nuk e tregon çfarë ka. Nuk e tregon as para as mbrapa çfarë ka. Po Hello Kitty. Se di. Po do të marrë këtu me Barbie. Okej, okay, unë po marrë Hello Kitty-n, Eva mori Barbie. Po ne nuk do të durojmë, ne do i hapim sot në gjithë. Ne sot gjitha datat. Vendosi në karocën tonë. Panetone dhe këto gjërat ushqime do t'i marrim nesër, se sot nuk kemi ku t'i lëmë, se jemi në hotel. Nesër kur të ikim për në shtëpi do t'i marrim dhe do t'ja tregojmë kur të arrim në shtëpi. Okej, për momentin po ikim, morëm vetëm advent kalendarin që ta hapim sot e hoteli. Edhe pasaj gjërat e tjera do t'i marrim nesër. Që qërë që i gjetëm, më në fund. Do marrim edhe një Coca-Cola. I blem edhe gjërat të Carrefour-i, po sa po të shkojmë në dhomë, do t'ju atregojmë. Tani besoj se do të shikojmë edhe pak ca dyqane. Edhe do ikim që t'ham darkën, ka ikur dita shumë shpejt sot, sepse janë 2 ore gjysëm rrugë, po s'ka problem. Në dhomë besoj se do t'jemi më aktiv se kaq. Sa po hym të restoranti për të ngrënë darkën, edhe shikoni këtu pas nesh, ku Eva, është vendosur Pema. Ky është një hotel, po ka një nga restorantet më të mira në Muscat. Do thoni ju s'kemi zbukurime, shikoni që pas kemi edhe ne këtu në Arabi, edhe pse jemi në një vënd islamik. Një respektojmë të gjitha kulturat këtu. Shumë e bukur, hajde, se nga ka maruria. Hello! Keni edhe lounge këtu në Muscat, që po pini ver? Yeah. Cheers! Kjo është darka ime, si që shikoni qunat kanë baruar, unë kam përësitur një pizë, se ne... Qunat e në djetë nuk kanë nuk po hanë, fare. Fare, nuk po hanë, vetëm se ne ishim në shopping edhe jemi bërë vone, ata kanë baruar, kushe disa pjata. Jemi në djetë. Edhe kushe disa gota. Okej, okay. Kjo është përësia Evës, Eva nuk duket shumë qartë, është një salat Caesar, nga bëf të mirë. Kemi më bëritur në hotel, e ndërko, unë edhe Eva, po presim që tuna të bëjnë check-in-in edhe dhe të bëjmë në dhomë, më në fund. Jemi shumë të loja, nuk e di pse gjithmonë e lodhim veten me shopping. Në vend që ta shijojmë, bëjmë kështu si njerëz të pa dalë ndonjëherë për të blerë gjëra. Edhe qese tona që na shoqërojnë gjithmonë, po do t'ju tregojmë në dhomë. Po, prisni njërën se do hapi Eva advent kalendarin e saj dhe do japi gjithë datat, e ka ndarë mëndje. Qa numri është doma? 26, ti e 30. Jemi këtej. Këtej? Ti është 30. Kërë unë jam 27. 25, 27 është këtu. Ja, 27 e 29. Ku jemi ne? Ne jemi këtu. Po juve? Ne jemi këtu. Ua, dera derës. Ku të jemi në dhomë? Hello. Ku që nga me muzikë, hajtë. Si të ote? Ska njërës. Hello, dhoma. Wow, sa bukur. Okej, më vonë room tourin. Tani, ne dam qërat të dhoma ime.
Qa ndodhi? Shikoni ku jemi mbledhur, qa ka ndodhur e një? Tani, nuk e di sepse po qeshim, po e qiste si këtu është Maurici. Tu është Eva me Antin. Edhe po thoja, lam gjyra të dhoma jonë, unë dhe Maurici dhe kemi arë të dhoma Evës dhe Antit, ju lutem mos më bëni të qesh. Dhe do bëjmë një challenge. Ne palën nam këtu në Oman, katër shqiptarët që lanë nam, dalim edhe nga zetë që do i vëm flakën hotelit, nuk i kim nga këtu. Do bëjmë challenge-in me qirin. Unë i ka marrë qirin nga shpia, kemi blerë dhe ca gjyra të shpi fura, që shikoni pak ku i kam lënë, se vjen shumë e keqe. Shikoni pak çfarë kemi blerë që do tjetë një nga dënimet e challenge-it të sotëm, është shumë e shpifur, edhe nuk e kam futur në dhëmë, po e kam lënë aty. Mos më gjykoni që është ushqime dhe kam lënë në tokë, po është vërtet erë shumë skandalose, po gjithsesi njëri nga ne do ta haja të gjithë sonë. Në challenge-in me qirin, sa të bëjmë gati se kemi pak punime në dhëmë. Ja, këto janë punimet. Edhe pastaj të fillim direkt, kështu që pak ko edhe rishihemi. Po bëjmë gati tavolinën, atëherë kemi marrë pjata, ku do të vendosim shlak. I shkretja i që do t'a përjetoj. Ndërko që Eva po bën gati qirin, ju tregoj që këtu është kremi pasti qëri, spana, shlak, nuk e di se si ju e quani. Edhe do t'a bëjmë gati. Urojmë shumë që mos në ndizet alarmi dhomës, alarmi zjarit. Ndezë më rëqa? Ta e qiri, ta e qiri. Si ku po bëjmë zjarë partizanë. Ta e qiri kishe. Po qiri për të bërë magjira. Se ke bërdo njerë? Sekte. Si ata qiri në kapuq. Ke bërdo njerë magjira? Vërtet, vërtet beso në këto budalëqe? Po e kam bërë për filma. Vërtet, kjo s'ken gjan shumë e frikshme, është natë ne që ndezim qiri në thomë. Si kur të bëjmë magji, du të të bëjmë magji të zezë. Në e që këj qiri mi më qëndron drejtër, si ku dhe pizës. Ti që farë me 5, jo me 6. Jo, jo, me 6. Shikojeni pak njerëz skenën, këtu kemi priftin, edhe këtu kemi dëshmorët. Si quhen ata? Dëshmitarët. Papuja që të këndon. Tani na ka ardhur. Kush e ka? Yes. Yeah, thank you. Give it to me. Thank you. Do të thonë me dëshmitarët aty. Shiko tani po fshehim qirin. Ameno, ameno, la qire. O, zotë ti. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Bushem, busheva, bravo. O, sa e fort. Kujuaj. Kur do t'ajn, a ju gratë, se në burat nuk e hamë. Me shtë qikë kisë përse. Ju nuk e anë i fare, ju, ja. Dhe shikuaj. O, zotë, kujdes bëje bukur. Hajde, s'kaj gjëse në fytyr do shkoj. Bol, sepse do bërë 2-3 herë. Okej, po e marim këtë edhe do t'a vendosim bi tavolin. O njërës t'a lëmë kështu se vjen shumë erë edhe pasaj kujti bje për t'a ngrën e hapin. Fillojmë, jemi gati. Kemi, dhe në fillim, shlak. Shlak. Panën. Kemi këtë ushqimi që mos përëndit ajrëm, sotis se ngordi. Kemi për sëri panën që dojë visurati dikujt. Kemi një ushqim baby. Ushqimi baby të mundësohet me banane dhe mollë. Po. Kemi një dënim. Mos e lexoat, se është sekret dënimi. Okej. Dhe si përfundim Coca-Cola. Atëherë, Maurici do bëj një provë. Fillo, Maurici. Nuk quhet me atë, Maurici. Jo, ne kemi ushqimin bebit, pra, nëse do me atë. Po. Nuk quhet. Hajde tani dhe do bëjmë shtim, do shtim, si quhet? O do i dikte o do rëm tek. Okej, kush del tek? Jo, kush del vet? Kush del i pari shpëton? Jo, shpëton, ai që del vet që fillon. Fillon. Okej, kush shpëton i pari? E? Kush shpëton i dyti? Andi, Rico! Andi, e kështë kështu, Andi. Unë e rritë e kështë kështu. Kujti bje karadhe, në? Po. Teksor, tek. Qift. Teksor, bici. Tre. Tek, karadhe. Oke, fillon Eva njerës. Me përja që në tribunën. Me të më këtë i jo. Fillon Eva. Një, dy. Se do të hanim një atë shlagu që parë. Që parë do të hanim një atë shlagu. Po, po gjitha e... O, mdiqa! Po, në gjitha në frim! Po, gjitha e frim! Kur të thashe me thashe një që parë, jo.
mbidhi flokët e Eva, unë kam Melisa, merë këtë gjithë sentime të bëtë. Si është me gjithë? Apo vetë, apo i vetë? Jo, jo, nuk qëhet vetë. Jo, me gjithë fjerja unë dhe apo këshu. Ameno. Po se do t'jeni këtej? Po nuk ka që ti do bësh për gjithë cësi. Po jo, pra. Po qa është gjithë? Na, na, Viktor, vitë për parse. Vitë për parse. Je pim, mos u mendoni gjatë, se asnjë nuk do thotë. Po. Okej, mbaroi filloi i dytë, Andi radha jote. Fillo ti. Fillojmë tani është radha Andit. Andi merr frymë dhe jepi. O njerëz, ju lutem bëni serioz. Andi ndiqe. Okej. Vazhdo. Ku? Shimi bebi. Ua, shpëtoj. Është i mirë, është i bebi. Ok, mjafton se mund t'i bie edhe dikujt tjetër. Mjaft. O Andi, hapu këtej, di këtej. Qa duhet të më bie mua atleta? Po do ring light, do të më... What the fuck? Shumë mërë! Po do të hanim në, dhe shlako dhe këtë. Ke nuk t'jot... O, në lashtë të përjashtë atë. Nuk ke nuk t'jot, da hajë me këtë. Jo, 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 pak. Jo, jo, në gjë, o, po dhe... Hajde, që nga e mirë? Patate me qep, hiqe, e paroma. Okay. Ta shi ti do t'i frysh aq fort të kapër sponsorin. Se këto, këto shlakon që do na e pusin neve, njëra e hëngri edhe tjetra e gjellën. Se dhe gjellën e pusin neve. Ta shi ti do kapër sponsorin. Ikë sponsorin. Se që kam përshtypjen që do marrë shlakon, sot edhe do ja bëj gruaja me këto duar. Po me spon, që e te, pa pa. Hajde, jepi. Ta ta provi me spon, ti se ta provi me spon. Po. Ta kruaj, fiku. Fiku. O njerë, po gënjej. Gati, është mobilizuar situata. Mund të vë një muzikë? Jo, jo, se na kap copyrighti, please. Se shlaku më do kapësh. Shpejt, jepi. Uuu, për zotin e fiku. Jo, jo, shimin e bebi. Wow, shimin e bebi. Shimin e bebi, mjaft pra. Këtë që vlajt të vlajt. Jo, jo, nga të lukë, jo, nga të lukë. Ajo, nga ishte nuk e gjellë. E lama me beshjet. Oke, mi afton, se kemi dhe roundin e dytë, bol. Tani kemi ndryshuar, kemi vën patatinën aty, edhe këtu të ushimi bebi do vendosim shlakon. Me qënë se këta bura tanë, sile e bebi këtu. Hëngrën vetëm ushim bebi, të vejgjli tanë. Roundi dytë fillon Eva. Hajde, Eva. Forca. Po qa shanci që kjeve ose vre? Do, ta edhi poshte të vë qik të freskët. Jo, jo, vazhdo, freska këtyre nga vën edhe në loj. Hajde Eva, bëhet gati për të bërberi. O zëmra, po si fike atë të prapo? Nuk e di! Okej, më mirë se ajo gjella. Vazhdo. Do, gati. Gati? Uli. Si e ka me në këlltip. Po, se ka. Se më mu si glas zogu pëtuk. Filon Andi tani. Hajde Andi. Gjela! Gjela! Wow, Gjela! Jo, zosh! Se më shatë mua. Jepi a lukën, busha mirë, të keqen motra. Bas sushi, risotos me tartuf, edhe fungi porcini. Jepi, jepi. Shikoni pak si do. Ajo, kjo nuk e imagine. Zot qa han. Qa han. Voli aje. Me shumë to, unë e vola. E vola dhe unë me të nga era. Fjela jo. Vajzda. O, zë atë kam fri. Shlaku? Pse se beson ti? Jo. Do të ashtë jo? Jo, okej, nuk ka probleme, mirë shlaku se sa. Mbushe pak atë të lutem? Ba e mua këtë të ashtë. Më jepi pak për shirë. Kush është ekzekutusi? Ti. Unë të ashtë i bje unë. Ti të marrë shakë. Pa ndik me një peshqirë të lutem atje për... Po pritë të vartë... Do t'i thyë shumë dhe në kjerë pasish.
Fejë hundë. Më mirë. Do vish vetë që bub me ako ka dhe. Po, do vi vetë. Një, dy, për hajtë. Mos të për plasë. Jo, jo. Qafë. Fshiu me atë fshiu. Bëja dhe qikë shë. U, si që nga bë. Ua, po do ma njerë. Tani ju lutem njerëz bashkë me mua që sapo u pastrova kokën time dhe fytyrën, lutuni që ti biesh llaku dhe unë t'ja ngjesh mirë në fytyrë. Ju lutem lutuni me mua. Kam qenë notar dhe mushkëriti kam shumë të mëdha. Po. Llaku kam mbaruar sot informacion. Energjetika. Fidelia. Po mari të jemi gjitha njerëz që presim të. Ameno. Ameno. Maurizio. Shlaku! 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 Ka? U skam, skam, skam. U baba, ça. Tunde mirë, va, tunde mirë, mbushet se do ja ngjesh tonë. U kanë harxuar të gjithë. Po un për zoti këtë do t'ja ngjesh në fytyrë, mbaje se ja ngjesh. Po un vetë blej tani tjetër. U e shpulltë. Ua, ka të hajë. Tashi nuk po bëjmë loj për rahmarje, po bëjmë loj për të knajshme. Tashi, e ka shkruar, e ka shkruar zoti. Okej, tani, bëjmë i gati. Do më vrasësh me atë. Nuk do të vrasë, u li duaj. Ka bëllë me li. Baroj loj. Baroj shlaku, vetëm ne jam këm shlaku nuk jam. Unë dy herë. Para se të bëjmë mbylljen e videos edhe kësaj ditës së sot me Eva na bëj diçka të bukur të shikojmë, do të hapim Advent kalendar. Po, na falni me Barbie. Për gjendjen që jemi, po kemi ngrënë shllakun dy herë turime. Dy herë ti, një herë unë bashkë me gjellën. Po, e qella ishte. Lemeri. Tani hap datën 1. Kjo është data 1. Ta shikojmë. Kam përshtypjen se këtu çdo gjë është njësoj. Ua, çfarë është kjo? Çokoladë. Po si ta nxjerrim këtë çokoladën? Shtype. Një. Po. Okej. Okay, Stella. Hungry. Nuk thot a do ndonjë çik. Fillojmë me datën 2. Ti dash dyshë. Prap çokoladë. Të gjitha çokoladat janë. Po kjo çfarë është? Nuk e di. Mund ta hash. Thank you. Shumë e shijshme. Data 3. Kush e do këtë çokoladën? Prap çokoladë. Mire. Ishme. Ku është data 4? Shpem. Të gjitha çokoladat janë po shpem. Rica urdhë. 6. Pjesën tjetër e hapim nesër. Njerëz, kjo ishte edhe një vlog mas tjetër, një ditë e jona që kemi udhëtuar nga Sohari në Muskat për të shkatruar një dhomë hoteli. Me challenge-in e qirimeve që ju e keni kërkuar, edhe ne e bëm të gjithën për kënaqësinë tuaj edhe tonën. Sigurisht se jemi kënaqur. Uroj që edhe ju t'ju ketë pëlqyer kjo video, nëse ju ka pëlqyer edhe keni dëshirë të shikoni prap challenge me çunat. Bëjeni like këtë video, sa më shumë like, aq më shumë do të binden këta për çall. Bëjeni like. Shihemi në videon tjetër sepse këta i ka kapur dallga. Natën. Natën.